dua ta përgëzoj prokurorin e posaçme, prokurorin dhe prokurorët që kanë drejtuar këtë hetim, të falenderoj po ashtu edhe ekipet e policisë shtetit të cilat janë marrë me zbatimin dhe pjesën tjetër hetimore që lidhet me mbarvajtjen e këtij operacioni, një operacion i rëndësishëm, i cili do thoja ndërlidhet edhe me ato që po e thoja pak më parë, sepse bëhet fjalë për personazhe të krimit në Shqipëri, të cilët nuk kanë zhvilluar dhe zhvillojnë aktivitetin e tyre kriminal vetëm në Shqipëri, por bëhet fjalë për aktivitete kriminale të zhvilluar në disa vende europiane apo përfshirë edhe Spanjën në fakt. Kështu që uroj që operacionet të tjela të vijojnë të konsolidohen edhe më tej, për t'i dhënë fund kulturës së pandushkueshmërisë së elementeve grupeve kriminale. Dhe kështu i kthejmë dhe i përgjigje të gjitha atyre që shpeshherë pyesin po kokat. Besoj që ky është një prej atyre rasteve që përgjigja flet vetë.